jeta sjell të mirat dhe të këqijat e saj. Ato manifestohen në mënyra të ndryshme, por përkundër këtij fakti, njerëzit janë të fortë, vazhdojnë dhe duhet të vazhdojnë të jenë të tillë. Një djalosh i tillë është edhe Milazim Hoti, i cili 16 vite më parë pësoi një aksident ku humbi këmbën e tij. Që nga ajo kohë e deri sot, ai ka mbajtur po të njëjtën protezë, gjë e cila nuk do duhej të ndodhte. Njëherë ka qenë e përkohshme, atëherë kam qenë përhershme. Edhe se kam ndruar heq prej 2000 nitës. Ka shkuar me ndovë. Po besoj që po, mund ta pyesësh prej 2000 nitës se kam këtë protezë. A është dashur me ndru? Çdo 2 vjet. E bën në motjen e protezës, është hera e dytë nga shoqata Autobokut e Kroacia. Tash po presim edhe nesër apo? Po. Në ora 3. Kam marrë edhe një herë. Tash jam ka veshi protezën. Apo ke probleme këto aktualin? Po, kam probleme. Kam probleme. Tash është sa është dashur me ndru më herët, po nuk kam ujtë. Vitet kaluan, proteza nuk u ndërrua. Ato mund të kushtojnë nga 20, 30, 40 apo 50.000 euro, e që Milazimi nuk i ka. Por këti makthi që po i vështërson ecjen dhe jetën i ka ardhur fundi, së paku për një kohë. Në qytetin e Ferizajit, jo shumë kohë më parë, është hapur një qendër shumë interesante. Ajo quhet Qendra e Kompetencës, e bashkëthemeluar nga qeveria e Kosovës dhe ajo e Luksemburgut. Këtu trajnohen studentë të ri të disa fushave, por edhe të ortoprotetikës. Dhe në të ardhmen, kjo qendër mund të fillojë prodhimin e protezave për këtë djalosh dhe shumë raste të tjera. This project is very important because not only it has as beneficiary. Ky projekt është shumë i rëndësishëm, pasi jo vetëm që sjell benefite për 20 pacientë që do të pajisen me proteza të nivelit të lartë, por edhe për faktin se shkolla ku jemi sot, e cila është qendra për kompetencë në Ferizaj, ka trajnuar 2 gjenerata të studentëve e të teknikëve të specializuar në vendosjen e këtyre protezave apo në fushën e ortoprotetikës. Duke e falëndëruar bashkëpunimin në mes kompanisë së njohur Autobok dhe Ortomedika, që është partner lokal i Autobok, studentët kanë mundësinë që të ushtrojnë, të mësojnë gjatë punës dhe çka shpresojmë është mundësia për punësim në të ardhmen. Pasi zhvillimi i këtij sektori në Kosovë dhe prodhimi i protezave këtu nuk është i dobishëm vetëm për pacientë që nuk do të udhtojnë jashtë dhe të kenë shpenzime shtesë, por kjo do të krijojë edhe një treg lokal ku studentët mund edhe të punësohen. Deri sot, shteti i Kosovës është i vetmi në Ballkan që nuk siguron asgjë për këto raste. Qëllimi i këtij projekti, që lidh partneritetin publiko-privat, është i rëndësishëm pasi gjeneron mjete financiare që të krijojnë kuadro, por edhe përfitime financiare si për mbajtjen e shkollës, por ashtu edhe për vetë financim. Jemi të thotë të kënaqur me këtë bashkëpunim, falë edhe Luksemburgu të thotë që ka lidhë marrëdhënie me Autobokun dhe për herë të parë po punohen për 5 persona, për 5 pacientë protezat në shkollën tonë. Si e mira e kësajna është që nxënësat e tanë, tani të diplomuar 2 gjenerata, kanë mundësi që edhe të punësohen në Autobok. Kemi bashkëbiseduar dhe krijon mundësi për të punësuar dhe gjithsesi ndjehemi mirë që po bashkëpunojmë me një firmë prestigjioze siç është Autoboku. Dhe pas disa ditëve, Milazimi ka tashmë protezën e tij.
I lumë të tejmase që mund të ecë më mirë se disa ditë më parë. Tashti me protezën që kom vendos, është organizat Otobokut, kompani, ndina shumë rahat, sot e kam qitë pshefte, edhe po eci shumë është lirë si me atë tjetërën. Kërkesa jeme kishme qenë që Ministria Shëndetësisë që na bëj projekte të ndihmoj, sikur çdo vend i shtetit Ballkanit që ndihmon qytetarët e vet, që mënyrë edhe ne të ndihem qytetarët të këtij vendi barabartë me qytetarët tjerë.